Jemi kthyer në magazinën e pasdites Bombom, po shpresoj që jeni duke kaluar çështje të mira. Vazhdoni qëndrimin në shtëpi, ju lutem dhe respektoni çdo udhëzim të institucioneve shëndetësore për të evituar daljet e panevojshme në kuptimin që të dilni vetëm në raste emergjente dhe të ruani distancën, bëni pastrimin dhe dezinfektimin e gjërave që keni përreth, ndonse mund të jeni në shtëpi por distancën edhe me antarët e familjes, domos ata të cilët mund të kenë qarkullim më të shpesht për çështje të ndryshme, nëse mund të jemi pjesë e kategorisë që vazhdon punën edhe gjatë kësaj periudhe të vështirë të pandemisë në të cilën po gjendemi. Po bëjmë vazhdimisht thirrje publike që të rrini në shtëpi dhe këtë ta shfrytëzoni për aktivitete të ndryshme dhe po bëhen shumë fushata e për këtë mua mbien shumë mirë, andaj edhe në vazhdim të magazinës Bombon, do të flasim për një fusho tjetër, për një koncept që përfshin të gjithë ne, gjithë ju, vetëm që të shëndroni në shtëpi dhe në këtë mënyrë duhet dhe në këtë mënyrë po ashtu mundeni edhe që të bëheni pjesë e një fushate të cilën tashmë veç e keni apo besoj publike prej Komunës së Prishtinës, ndërsa për të folur më tepër rreth detajeve, rreth mënyrës së aplikimit dhe deri kur do të mund të bëhen gjitha këtu, do të flasim me Adrian Berishën që kam prej Komunës Prishtinës. Adrian? Përshëndetje Blerom, faleminderit. Po shpresoj që je mirë. Përshëndetje. Po shumë mirë, kisha shfrytëzuar rastin me përshëndetje dhe gjithë stafin e Radio Televizionit në Senet dhe të gjithë teleshikuesit që po na ndjekin në këtë moment. Faleminderit shumë për kohën dhe gatishmërinë me qenë pjesë e emisionit në formë të tillë, që bashkërisht ta përcojmë mesazhin tek shikuesit, ata që po na ndjekin, duke vazhduar me këtë thirrjen që të rrim në shtëpi, por që të mos bëhemi monoton edhe të përfshihemi nëpër aktivitete të ndryshme të cilat i keni propozuar edhe ju. Kështu që të nisim edhe një herë, ju keni realizuar një koncept, një ide me qëllim për që shikuesit apo gjithë qytetarët të bëhen pjesë e saj përmes aktiviteteve kulturore, sportive e të tjera. Në qoftë se e kam edhe më tutje Adrianin në linjë, po, t'ju tregojmë shikuesve pak më tepër, Adrian, për këtë thirrje të komunës. Po, unë kisha shfrytëzuar rastin me kërku falje ndoshta edhe për këto gabime teknike të vogla apo problemet që po i kemi për arsye se jemi me një situatë krejtësisht tjetër. Nëse nuk e këshëm pas këtë situatë me pandemi, sigurisht që kësha qenë aty në studiut e juaja të Radio Televizionit Senet. Atëhere, ashtu si që të cek e Vleron, Komuna Prishtinës qysh për fillimit e ka shpërnda këtë, si me thonë, e ka fillu një fushat të sensibilizimit, do me thonë të qytetarëve rrët një situatit të re, pra me konceptin rrën shpet që të rrim sa më shumë në shtëpi dhe të mos dalim nga shtëpia për arsye se është mënyra ma e mirë që me parandalu shpërndarjen e virusit. Përveç tjera, do me thonë, Komuna Prishtinës ka bo një punë shumë të mirë dremëtane në fushat të ndryshme dhe na kemi mëndu pra që edhe sektori kulturës, veçanërisht individet do të preken nga pandemia, apo nga një kjo krizë, se me përpallim edhe kemi ardhë me koncept o ide e cila që u të rrinë shpemenive. Pra Komuna Prishtinës përveç që ka me shpërnda subvencionet në vlerë për 350.000 euro, subvencionet këto të cilat jenë hapë në muajnë shkurt dhe nuk e kemi paramenu që kemi me përbalë me një situatë të tjilë, pra edhe 100.000 euro të pakës ekonomike ku para disa ditve Kuvendi Komunal i Komunës Prishtinës me vot unanime e ka votu pakën ekonomike cila ka me indimu sektorit të ndryshme të sikur për shembull bizneset, familjet me gjendje të rëndë sociale ku kanë më shpërndar shumë pak e tjera, e kanë dhënë edhe 100.000 euro për sektorin e kulturës dhe 100.000 euro për sektorin e sportit, po ashtu kemi me ardhë me këtë konceptin me rrënjë shpëmeneve, koncepti këtë cili ka për qëllim kanalizimin e performancave apo aktiviteteve muzikore apo tjera, si që përshimi pra edhe në televizion, rrënjë shpëmeneve është një republike për të zgjedhë individët, programi punësit të cilëve është i fokusuar në fushën e kulturës, sportit, inovacionit dhe edukimit e cilë dëshirojnë me aplikuar. Ideja është kështu, pasi që jemi të mbi populum shumicën e kohës edhe të mbi ngarkum me lajme, si me thonë, negative,
Komuna e Prishtinës ka arme këtë ide që të bojmë diçka edhe në këtë aspektin e sektorit të kulturës apo performancave. Shumë konkret, nëse një këngëtar dëshiron me dhuru një performancë muzikore, atëre mundet me apliku, edhe në këtë rast ne subvencionojmë këngëtarin, po të njëjtën kohë do të krijojmë, si më thon, program të gjitha ata të cilët qëndrojnë në këtë periudhë kohore në shtëpi. Është e vështirë me në shtëpi. Definitivisht, unë po e vrej edhe nga vetja, edhe nga shumësia, edhe nga të gjithë. Shpeshherë po gabojmë, po ideja është që është shumë rëndësishme me qëndru shtëpi. Unë vetë gjitha vetën dje, duke, do më thonë, edhe pse kam të leje 24 orë, gjitha vetën, do më thonë, të dalë vetëm me najtë pak në hymi, ose me dalë këtu e kemi një oborë, po gabova edhe thash ma mirë letë të radim rikëthena në shtëpi edhe të qëndroj bashashtu që shpo themi, po dhe më thërë ideja o që të qëndrimi në shtëpi, pra me bo sa më të lekë. Me pas yoga seancë, seancë të aktiviteteve të ndryshme, dhe më thërë fizike, pas taj, dhe më thërë, kemi mëndu një koncept rënë shpet e thëllohën vargje, e tjera, e tjera, e tjera. Pra, po ashtu jemi duke bashkëpunim me sipër me organizatën CHIPS, organizatë kjo e cila punon në fushën e shëndetit mendor, jemi duke konceptu një platform digitale e cila thirët rrinë shpe folqlirë, pra që të gjitha ta të cilët jam duke pas problemet të ndryshme të stresit, të panikut, apo angthit, të munden të bëjnë një chat, dhe me thonë përmes platformës me psikolog, bulletar të ndryshëm nga dega e psikologjisë dhe dhe me thonë njës të kësaj fushën. Këtu definitivisht që i kësha falenderu bindin i cilë e drejton organizatën CHIPS, kolegën ti me djelën për punën që kemi bo rrët kësaj platforme. Pra, paka shumë, kjo është që ka jemi duke bo, e nëse ju nevojtet informacione më të detajizuara, i jitëm gjerës në djelën e njërë më në. Po, Adrian, ishe shumë i qartë në gjitha ato dëgjova shumë e vëmendje. Mirë po, për ata të cilët mund të pyesin se do të ketë një limit kohor për publikimin e, apo për dërgimin e këtyre gjitha videove, apo materialeve të cilat do t'i realizojnë ata prej shtëpive? Po, vetëm më lemë me sqaru diçka shumë të rëndësishme. Është pika e parë, të gjithë të interesuarit mund të aplikojnë dërme datën 17 prill, duhet të jenë individ, shuma totale është 30.000 euro, shuma minimale për mbështetje është 100 euro, kurse shuma maksimale është 1.000 euro. Ideja është kështut, në situatën që kemi qenë për para, kemi mëndu që me gjithë një hapsin, ku kemi diskutu me liceun, me Artë Luka, e cilë e ka një studio hapsin, dhe ideja është që në atë studio të dezinfektojmë, do me thonë të respektojmë masat e gjendjes të emergjente që kemi për momentin, pra të mbojmë distancën, të dezinfektojmë dhe aty të gjirojmë performansat po aktivitetet nga një ekip profesionale produksionet dhe pastaj të shfaqim ato në njërë nga televizionet tona nacionale, edhe po ashtu jemi në diskutime si për edhe me Gjirafën, që të shojmë një bashkullim, do me thonë, Komuna Prishtinës Gjirafa, edhe këto performanca të shfaqen qoftë edhe në platformën e Gjirafës, qoftë në rritët tona sociale, qoftë edhe në televizionet të cilat janë të interesuara për bashkullim. Ne jemi të hapën si Komuna Prishtinës dhe për neve shumë e nëndësishme ashtu si që kemi të thënë edhe atë pyre dhëtve, që të gjithë të jemi bashkë dhe të punojnë, do me thonë, njëri me tjetërin për njëri tjetërin. Do me thonë, është jetike kjo periud që jemi të jetu dhe është shumë rëndësishme që të jemi bashkë dhe vetëm bashkë mund të kalojmë këtë periud kohore. E vërtet, si do mos shfrytëzoj që përmes kësaj linje të t'ju përgëzoj për punën që po bëni, ndonëse këtu nuk na dallon asgjë, edhe pse jeni zyrtar prej Komunës së Prishtinës apo edhe vetë kryetari, do të thonë rrezikshmëria është nga secila anë dhe nuk është që kemi ndonjë imunitet ne që po punojmë, mirë po është shumë e rëndësishme që edhe në këto periudha të vështira po mundoheni përmes kampanjave të tilla t'u qëndroni afër qytetarëve dhe t'u bëni sa më të lehtë dhe sa më atraktiv këtë qëndrim izolim të dhunshëm në shtëpi. Po, definitivisht. Une, ashtu si që dim dërunë dhe si që din shumica e qytetarëve për angazhimet, si që me thonë, publik që e kom në Komunën e Prishtinës, edhe shpesh herë, dhe më thonë, edhe luj muzikë,
Edhe... Po, deshta me të pytë, se na ke arkë tu, edhe pse unë pak larg prej lagjës tonde, por e po është për mes rrjeteve sociale. Dhe më tonë, unë e kumë shfrytëzu rasin, u inspirova dhe më tonë prej qytetarët italisë, duke marë parasysh që ata jonë kështu të njerëz gjallë që do një jetën, kështu të tash, okej, okay, hajde edhe unë po performoj të nga balkoni jem, performova dy herë edhe kemë një, si më tonë, feedback shumë i mirë nga kojshit të. Sot që kam fillu tash me kërku prapë, thënë, hajde tash Abdin, kur po performon prapë. Edhe po, është rëndësishme që në këtë periudë kohore sa më shumë pra, të qëndrojmë shpe, të respektojmë rregullat, dhe është shumë e rëndësishme që të gjejmë disa aktivitete që sa do pak me na, si me thonë, me qëndru aktiv, qoftë aktivitete fizike, ashtu edhe, do me thonë, psikike, meditime, tjera, tjera. Pra, unë sugjeroj se sa më shumë, do me thonë, me gjithë gjana për me bugja të soj periude kohore, film, muzikë, me ngu në album që kemi dosht me ngu që sa ko, me lezu të qka, e tjera, tjera. Tu pra, që po është një kom disa një vraune, nuk unë vjerë marë me i tregu libra që i kom, edhe unë sugjeroj që të gjitha të që kanë kondet të librave, dalim dhe t'i kam prapa libra, së është so ma shumë besoj mirë që me opa libra. Edhe unë e kësha thonë, mos ju vjerë mare me dalë me nëjë kanë kushien libra. Qoftë edhe nëjë fotografi e gjyshit të së diqka, dhe në është normali me pas fotografi pozitive, kjo është mendim me më personal. Janë ambjente cilat rrethohemi për ditë, kështu që ku është gabimi që të mos i publikojmë edhe në ekran? Jo, e pashtë, pashtë. One pa dim për një vetën të lirë me bashkëpisëdu me ty edhe dhe me thonë me më dëgju të zhita ta të cilët përna shikojnë të momente, e pas që fillu në rjetën sociale ashtë, a, krejt pas këtë libra në shpe. Po, besoj që dhe me thonë është shumë rëndësish me krejt me pas libra në shpe edhe fëmijët, veçanërisht gjeneratat e reja, me urëfu sa më shumë e kondet të libra, dhe me thonë. Edhe është shumë rëndësishme edhe besoj që sa më shumë libra, asë më mirë për shumë. E si do mas me i shfletu nga pak, jo vesh me i mbajt sa për dekor gjatë emisioneve. Po, edhe me lëtë nga pak. Adrian, me qenë se të kam këtu para disa jove, të kam për cilë në Facebook e bu edhe një shkrim në cilin ke qenë shumë korekt dhe transparent duke lajmru gjithë miqët e tu për rreth për një që të testohen, me qenë se ti kishe ca dyshimet të tuat për infektimin me COVID-19 që fatmirësisht rezultua negativ. Po, unë para tash po e bjen një mua e gjusë kom qenë në për vizitë në qytetin e Milanës, pasaj kërë kleva i pata disa simptome, fuajsit të njëta për arsye se gripe sezonale dhe, do me thonë, virusi korona apo COVID-19 i kam paka shumë, do me thonë, simptomat të njëta dhe unë e thash, okej, po shkoj, edhe pse shumica njerëzve të përshi edhe familjen edhe mesin të një obre, le, apëden, që po shkon, nuk kine me rëzikusit, po shkon të rëzikusit, dhe jo, unë, po du me qenë, apëden, një shqytetar i kësaj republike i cili vullnetarisht shkon edhe kontrollohet edhe nëse potencialisht, do me thonë, dal pozitivisht, do me thonë, me ditë edhe njerës e tjerë që këmë pas kontakt me ta edhe me u, si me thonë, me u izolu edhe mos me shpërnda. Fatmirësisht, do me thonë, rezultatit dullë negativ, më shumë jim gëzu për të tjerën sësa për vetër, drejtë me thonë, të marë parasysh se këmë pas kontaktit të shumë ta, gjithashtu, do me thonë, e rëndësishme dhe më tonë kontakti që këmë pasë edhe me gjeneratët pak me dvjetra si gjyshja, dhe më tonë gruja e agjës edhe plët, dhe më tonë kështu të kujshit cëllë t'i kam të ofër me cëllë potencialisht kujtë me pasë kontakt që ofët edhe me lift në hymi ose diqka. Pra, rezultatit du negative dhe une dola me një status edhe bon atyre që të gjitha ratë që të kanë simptoma, dhe më tonë letë shkojnë edhe të bojnë testin, nuk është pare, edhe bile i kështuatin përgëzoj, veçanërisht e pri pashin, i cili, dhe më tonë, ka dalë edhe me një status publik edhe ka të regu që është me koronavirus edhe, dhe më tonë, ka bo një, si më tonë, një status sensibilizus edhe është një shambull shumë i mirë, nuk është marra, dhe nuk është diqka, po, kjo më varet edhe prej mëndësisë individive se që shë mendojnë, dhe më thonë, këtë pranimin e të qenurit pozitiv me koronavirus apo COVID-19.
Adrian, me qenë se të shtunën rëma fatkecësht pas rritjes së numrit të infektuarve në Prishtinë, me qenë se të kam prej komunës Prishtinës edhe di që mund të flasësh më tepër rreth kësaj teme, atëherë u mor vendimi që kryeqyteti jonë të futet në karantinë dhe të ndalohen hyrje-daljet përpos kategorive të caktuara që tashmë janë bërë publike prej ministrisë. So, mundesh me na thonë që ka respektim prej qytetarëve apo një farë lloj sensibilizimi? Sepse në një mendim timin personal, duket që prej ditës së sotme e kam po një lloj qetësie më të madhe në krahasim me ditëve tjera në Prishtinë. Lirone, nuk jam kompetent për më folë ndoshta për këtë pikë, por me sa e di dhe kam informacion, do me thonë, me kontaktin që kam pas me kryetarin Shpendametin dhe me grupin emergjent të komunës së Prishtinës, tashmë me vendim të Ministrisë së Shëndetësisë, qyteti i Prishtinës është futur në karantinë, gjithashtu janë futur edhe disa lagje, sikur mati një kompleks banesor të pani edhe disa lagje. Do me thonë tashmë të përballë me një situatë krisisht të re, të gjitha ta të cilët jenë për brenda komunës së Prishtinës nuk do të mund të lëvizim, po të gjitha ta të cilët janë biznese ose diçka të cilët besojnë se duhet të lëvizim, për arsyes na dim që komuna Prishtinës nuk është vetëm një qytet, po është si me thonë zona kryesore socio-ekonomike, kulturore e komplet Republikës së Kosovës dhe një qendër ku ndodhë gjithçka. Edhe tash si kur qendër e tilë, do me thonë duhet të ketë lëvizje, po të gjitha ta të cilët dëshirojnë ose mendojnë, do me thonë që duhet të lëvizin, punojnë me tregti ose diçka, duhet të pajisen me leje speciale në Ministrinë e Punëve të Mbrojtshme. Kjo është informacion shumë i rëndësishëm. Pra, tashmë deri në ora 5 mund të lëvizin qytetarët, sugjerohet që të mos lëvizin më shumë se 2 persona, po fatkeqësisht do të thonë prej disa fotove që i kam parë në rrjetet sociale, edhe disa njerëz që i kam parë në qytet për arsye se deri më herët isha në punë në komunën e Prishtinës, por që prapë ka një fluks, po jo sikur ai fluksi të cilën e konsumë po para se më ndodhe rastet e reja. Për arsye se ndodhe një farë qlirimi në të mojë me thonë i qytetarëve, sepse patëm vetëm lajme pozitive. O shëruaj, u bo kjo edhe fillu nga dalë, nga dalë, qytetarët më ushtiru, po që ka kjo shumë e vështirë, është kjo periuda sepse koha është tepër e mirë. Edhe na e dim që njona Prishtinëve më të mira në qytet Prishtinës është pranvera. Jo pahiti ka dhe kanë pranvera në Prishtinë, edhe është të i për problem për qytetarë ndoshta me ne me qëndru në shpe dhe po e shfrydzojnë kohën ndoshta edhe për vizit në male ose për vrapim ose për të qka. Po, është shumë e rëndësishme, do të thonë, me qëndrun shpirtin. Kur i përmende kongët, Adrian, mbrom Prishtina, plisat i kënduam Prishtinës me dy prej kongëve që e karakterizojnë dhe identifikojnë Prishtinën, Rrugës Hypa Trembur edhe Besa Bes, ishte një iniciativ prej grupit të tifozve plisat që më njerë pas te do të kemë një lidhje dhe me ta, do të flasë më te për këto. U bërë pjesë e kësa iniciative, ishte shumë e bukur me dëgju prej balkonit. Me të rëgu drejtën u emocionuva shumë sepse Rrugës Hypa Trembur plisat po ecin, është njona pikongve cëla më pëlqen mas shumëti, edhe për një me ke shumë emocionu se kjo, do me thonë komuna e Prishtinës edhe i kam dimu, do me thonë bashkëpunim e plisat e ka bu këtë gjo, mu më ka thirë Albertin telefonin e nuk e këmë ditë fare për ta unë e rrëthorës 7 e poshtë, e tani u zhgënjeva pak se e kom njëtë në sistem zërimit, të tashtë qysh nuk e kom vendosë edhe une për lazën Dardania, edhe me lëshu kongën, po shpresoj që kina me pasë edhe një iniciativ tjetër edhe me ju bashkanëgjitë edhe me ndimu rrëtë kësoj. Une për vetë ju emocionova shumë, dje pashtu ishte edhe një koncerti të madhit Andrea Bocelli në qytetin e Milanos, ke tepër e fështirë edhe ke pak e ronë me i pasë qytetet apo metropolit botërore të zbrasta. Pas asaj ke edhe kjo pjesa me plisat edhe më kongë Rrugës Hypa Trembur, edhe ke kogja një emocion, bile edhe me shokën tem donin nga këmicën, bisedum edhe në amush të nësit pak me lotë, se për ne ke shumë emocionu, se edhe me zhëtë që nuk po presim me u këthy realitetit, me u këthy rrugëve të qytetit tonë Hypa Trembur si gjithmonë, edhe me shku në stadion edhe me bravurit për Prishtinën e për plisat.
Adrian, falinderit shumë për kohën edhe për lidhjen edhe një herë. Ishte shumë knatësi me bashkëbisedu me ty edhe për mes emisionit me fol rreth edhe rreth iniciativës së komunës thirrjes publike rrin shpejme neve, por edhe për pjesë të tjera që i folëm. Lëruan knatësi e imja, falinderit shumë edhe për shpërndarjen e një informacionit kasë rëndësishme pozitiv. Une vetëm dëshiroj edhe një herë me potencu rrinin shpesë të shumë rëndësishme, e di që është e fështirë, e di që është e fështirë, me që ndërru sa më shumë shpej edhe po shpresoj që kemi me kalu sa më shpej këtë situatë, falinderit edhe një herë. Po të përshëndes prej largu, po afshim shpejt në... Gjithashtu, kisha të Gjithashtu kisha të cek edhe të qka të fundit, të gjitha ta të cilë kam pasartësi e të cilë dëshirojnë me ditë do një informacion rrëth thirjes, mundon në më drejtu lirisht edhe në faqin tim në Facebook, edhe në rritët sociale, po ashtu edhe në faqin të komunës ose të faqin e kryetarit Shpend Ameti. Dume thonë, na ja udhëron të gjitha informacionën të cilat nëse ka nevojnë, nëse ka ndo një problem. Super, falimderit edhe një herë. Falimderit edhe një herë, të